Ne për Shkodrën kemi bërë më shumë se çka kanë bërë ata në të gjitha vitet që ata ishin qeveri. Dhe u shpjegoj unë pse. Kush e bëri rrugën Shkodër-Veliboj? E bën ata apo e bëm ne? Kush e çoi rrugën deri në Theth? E çuan ata apo e çuam ne? Stadiumin e Shkodrës kush e bëri? E bën ata apo e bëm ne? Teatrin Migjeni kush e rindërtoi? E rindërtuan ata apo e rindërtuam ne? Rrugën nga Shëngjini në Velipoj, kush po e bën? Po e bëjmë ne apo e bën ata? Urën që lidh, urën që lidh Velipojën me anën tjetër në Malzi, po e bëjmë ne apo e bën ata? Dhe të tjera akoma, bypassin e Shkodrës e kështu me radhë. Mirpo, Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubit. Këta që e duan shumë Shkodrën, këta që e duan shumë historinë, këta që shohin komunista nga të katër anët. Dritën e syve të historisë Shkodrës. Marubin, dinastin Marubi e kishin futur në përthas në bodrume me lagështirë. Ku jo nuk e shifte dot askush, po ku do ishte zhduk për shkak të kushteve mizerabël. Sot e shef gjithë bota. Tani, pse i bëm këto ne? Dhe pse nuk bëm dot ne për Shkodrën mrena? Sepse gjitha këto varet nga ne. Për këto ne nuk pyesim bashkinë. As nuk kemi nevojë na vi bashkia me projekte, as nuk kemi nevojë t'i kërkojmë bashkisë. Ndërkohë që kam qysh kur kam vajtë në Shkodër për herë të parë, si Ministri i Kulturës, që kam dash të kemë mundësi të ribëhet Kafja Madhe. Sot Kafja Madhe është gati për të ribërë dhe nuk e di sa vite për të marrë leje, për të dhënë leje, për budalliqe nga më të ndryshme. Ja, kjo është dallimi. Ne mund të bëjmë punë që i takojnë qeverisë dhe s'pysim fare dhe ku kemi pas mundësi me i bëj, kemi bëj dhe s'kemi dashme dit. Dhe në qofë se sot Shkodra është destinacion turistik më i mirë se qishte, është sepse rruga Shkodër-Velipoj është ndërtuar dhe bëm ne, sepse rruga deri në Theth është ndërtuar dhe bëm ne. Por, Shkodrën në qytet ne s'kemi qa i bëjmë fare se s'futemi dot aty. Madje dhe ke stadiumin për ta shikoni, është i vetëmi stadium në bot, i është me standardet e FIFA-s dhe UEFA-s në mure dhe mren, po që ka oficina, garaje dhe lavaje 7 metra larkë, sepse asë një lavaj nuk e prishën për të hapë sheshin për para stadiumin. Dhe unë e di që kam heqë për të mos e lënë UEFA-n që ta fuste në listën e zezë stadiumin, pikërisht për ato lavazhe dhe ato oficina që janë mur balë tribunës vitë.